shkruan Mero Baza. Zgjedhja e presidentit të ri të Shqipërisë ka destabilizuar psikologjikisht Sali Berishën, që është ditën e parë duke lënë hije njeriun që po i lëshon zyrën presidentit të ri dhe që e ka të shkuarën të pasur me episode të tilla. Së pari e destabilizoi politikisht duke jashtuar izolimin brenda PD-s. Në fillim vendosi të rinte në sallë dhe akuzoi Partinë Demokratike drejtuar nga Ali Bejaj se po bojkotonte nga që nuk mori pazar nga Edi Rama. Pastaj Befas ndryshoi qendrim dhe vendosi të bojkotoi. Para se të merrte këtë vendim, vetë Sali Berisha u bojkotua nga 36 deputetë të PD-s në mbledhjen që organizoi, që duket se i dha dorën e fundit lëshimit të nervave duke e nxjerrë në origjinë. Së dyti pati një destabilizim të partneritetit të tij me Ilir Metën. Sali Berisha shpresonte se do ta përdorte Ilir Metën siç e ka përdorur shpeshherë këto 5 vite, për bllokime të institucioneve, bllokim të zgjedhjeve dhe deri dekretime ministrash. Shpiku se Ilir Meta nuk duhet të dekretojë dorëheqjen e presidentit të ri nga detyra si shef i shtabit përgjithshëm të ushtrisë. Por me sa duket Ilir Meta u bë besprerë i radhës i tij, duke nënshkruar nga Stambolli dorëheqjen dhe madje duke shënuar një rekord të ri presidenti përveç atij të dekretimit të zgjedhjeve, që tani mund ta quajmë teledekret. Kjo me sa duket ishte një arsye më shumë që Berisha të bojkotonte dhe LSI të qëndronte në sallë, duke ndarë jo vetëm qëndrime, por ndoshta edhe ndonjë votë me shumicën në pushtet. Së fundmi pati edhe një destabilizim psikik duke folur për ditët e zeza që e presin Shqipërinë, tani që në krye të saj u vendos një ushtarak që Berisha thotë se është fillimi i juntës ushtarake. Presidenti i ri në fakt nuk është ushtarak pavarësisht karrierës në ushtri si mjek. Ai është një mjek si Sali Berisha dhe një ushtarak që ka arritur kulmin e karrierës për shkak të angazhimit të tij në ushtri si mjek dhe drejtues shëndetësie në fushën e mbrojtjes. Sali Berisha i ka ofruar Shqipërisë si president dikë që kulmin e karrierës në ushtri e ka pas gradën kapter, ndërsa Edi Rama i ka ofruar dikë që si ushtarak e ka gradën general dhe ka prekur kulmin e karrierës në ushtri, ndërsa si profesion dhe formim është mjek si Sali Berisha dhe aty me më shumë përvojë si mjek si Sali Berisha. E thënë ndryshe, presidenti i ri është Sa Berisha e nishani bashk për nga formimi. Të shpresojmë që të mos mbledh veset e tyre së bashku dhe bollu ankuat ndaj dikujt që është dhe mjek dhe general. Disa ditë pas, kur ende nuk u janë tharë lotët, duke qarë për dikë që kur u bë president kishte qenë vetëm kapter. Mos na bëni të na duket hyll që ditën e parë Bajram Begaj na lini dhe na zhgënjej me atë që do bëj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.